Mirëmbrëma të gjithëve, uroj që të jeni mirë. Atëherë, pse po e bëj live-in? E para dyja t'ju njoftoja që grupet për trajnimin, për te limitet dhe për trajnimin e fitnessit janë mbyllur, janë plotësuar, regjistrimet janë mbyllur. Dhe sot do flasim pak për ankthin, për trajnimin e ankthit, edhe si ka mundësi t'ju ndihmoj ky trajnim atyre që janë në nevojë. Nërtila ndoshta, thot ku e ke bërë botoksin, është diçka normale në ditë të sot me që të shikosh femra me botoks, po nëse do shkoja te botoksit, them të drejtë në fillim do bia hundën, po përderisa kam bërë paqe me hundën, apo nuk me ndijen, jo për rrudha e për thinja që po dalë këtu, po për gjithçka, e dua pamjen time, e dua veten time, e adhuroj çdo gjë time se kështu më ka krijuar Zoti. Edhe punën e Zotit unë nuk mund ta hedh poshtë. Por jam në përmirësim të vetes, përsa i përket trupit, ti je me fuqishme, stërvitur me muskuj, pse jo me trup të bukur, me trup në formë, të fuqishëm, por përsa i përket botoksit, unë nuk bëja një analizë gjaku se i kam bezdi ato, shiringa, të shkojnë të më ngjeshin shiringa në fytyrë, jo se s'më kalën mendja akoma. Kështu që Nertila, ti faleminderit për komplimentin, do të thotë që fytyra ime është mirë, po në përgjithësi fytyra tendoset edhe kur shton ca kile, siç është rasti im. Kështu që në këtë rast botoksi është kam shtuar ca kile. Edhe diçka, edhe ushqimi është shumë i rëndësishëm, po të sugjeroj të ndjekësh një video që kam postuar në YouTube para 7-8 muajsh se si ta pranojmë pamjen e jashtme me defektet tona. Kështu që nëse do më shkoj mendja për botoks, në fillim do bëj hundën, po për momentin jam në paqe me gjithçka time. Tani, e di që jeni pompuar, jeni gati për këtë lloj kontenti, këtë lloj bisedash, biseda sipërfaqësore se prisni Big Brotherin, edhe jeni gati me çibukë dhe me patatina, ju ka kap ajo adrenalin. Do shtyme edhe ca orë do kënaqemi. Kur të mbaroj Big Brotheri, mund të ndihesh bosh, kështu që ata që ndihen bosh, pasi kënaqen me ca çibukë dhe patatina e kokoshka, ndiqet deri në fund këtë live, se do të tregoj unë se si të ndihesh mjaftueshëm me veten tënde, pa botoks, pa asnjë gjë. Më vjen dhe për të qeshur, ë? Nuk e di, është, më vjen shumë për të qeshur. Nëse ka një njerëz që ka dalë edhe për gjumësh, live ose në video, ajo jam unë dhe ende dyshojnë dhe thonë botoks. Më vjen dhe për të qeshur. Tani, fillojmë me shpjegimin për ata që oh, Irma. Okay. Jeni shumë të mirëthesh, po e mbyll, po vazhdoj me bisedën atëherë. Jo, më vjen për të qeshur me gocat që më njohin që janë pjesë të trajnimeve të mia, që më kanë parë edhe në 6 të mëngjesit kështu. Nëse gjithsesi, qëndroni larg gjërave të jashtme. Ti do bërë si të duash, se fundja s'do dëgjosh mua, po mendimi im është qëndro larg gjërave fallco. Mos i fut trupit gjërat pa nevojshme, qëndro ashtu si e punë e madhe. Rrudhat duhet të ndihesh e privilegjuar nëse ke rrudha, sepse do të thotë që je gjallë, po jeton jetën tënde. Thinjat, po do kemi dhe thinja se fundja edhe e vrasim trurin ndonjëherë, sidomos kur kemi fëmijë. Ato gjërat perfekte nuk do i gjesh te Instagrami im. Nuk do i dëgjosh te ky live. Nuk do i dëgjosh te postimet e mia, nuk do i lexosh te librat e mi, nuk do i gjesh te trajnimet e mia. Te çdo gjë që del nga unë janë gjërat reale ashtu si ja, nuk dua të shtirem për dikë tjetër. Edhe kaq. Kështu që edhe te trajnimi që do flas tani, trajnimi për të menaxhuar ranktin, normalisht kur ne tentojmë të jemi perfekt, nuk e ke idenë se sa shpejt rriten nivelet e kortizolit, nuk e ke idenë se sa shpejt fillojmë ta urrejmë veten, edhe të na duket vetja sikur kemi nevojë për diçka të jashtme që të ndihemi mjaftueshëm. Nuk e ke idenë se sa shumë i shtojmë ankthin vetes kur fillojmë të krahasohemi me njerëzit aty jashtë, edhe kur mendojmë që kemi nevojë për diçka më shumë, më shumë, më shumë. Është egoja që të bën ta besosh këtë iluzion. Filloj me shpjegimin. Ka shumë persona të cilët më kanë ndjekur vazhdimisht dhe kanë dëgjuar shpjegimet, për ata që ende nuk e kanë bërë, mund ta ndjekësh live-in, por të sugjeroj pas live-it më njëherë të futesh te shpjegimet që kanë bërë në lidhje me ankthin. Me çështjen e ankthit kam shpjeguar shumë zakone, shumë aktivitete, shumë gjëra të cilat unë kam heqë dorë dhe më ndihmuan të menaxhoj gjendjen e ankthit dhe shumë të tjera që unë i kam përvetësuar në mënyrë që ta menaxhoja më mirë gjendjen e ankthit.
Nëse ti më ndjek tani për herë të parë, sikur se ka shumë persona që ndoshta tani më shikojnë për herë të parë, ndjej pak si përgjegjësi që ta bëj një farë prezantimi, në mënyrë që mos të ketë hapësira për keq kuptime ose në mënyrë që të jeni pak më të qetë gjatë shpjegimit që unë do bëj. Ta kuptoni ku bazohem unë dhe pse jam kaq këmbgulse kur bëhet fjalë për fuqinë njerëzore. Fuqinë e njeriu e kam zbuluar në fillim të vetja ime, edhe e kam shpjeguar me detaje për të gjithë ata që më kanë ndjekur ndër vite, por e kam zbuluar kur luftoja në errësirë, kam luftuar me përbindshin e padukshëm, hankthi famshëm, që na vjen turp ndonjëherë ta pranojmë. Para 4 vitesh dhe mua më vinte turp, edhe shtyja sa më shumë atë bisedë me veten, thoja, hë mos është pak stres, hë mos është tatzania, po hëse linda fëmijën, po jo ajo, po jo kjo, jo stres të puna, jo menaxheri andej këtej, ishte ankth. Nga do që të rotullohesha, ishte ankth. Edhe duaj unë të punoja me veten, ishi mendime negative shumë toksike, që sa do ta gënjeja veten, okej, mund të shtiresha shumë mirë aty jashtë, po kur bëj fjalë brenda në kokën time nuk shtiresha dot, sepse ato ishin vazhdimisht aty. Pra e kam bërë këtë luftë, ja dola me sukses, zbulova forcën time pa medikamente, pa psikolog, pa terapist, pa asnjëri. Kështu ishte rasti im. Pasi punova me veten, fillova të ndihmoja të tjerët, më saktë filluan të më kërkonin ndihmë, edhe unë s'isha e sigurt nëse mund të ndihmoja, sepse mendoja që ajo gjë funksionoi për mua si njeri. Mendova vetëm për mua ka funksionuar, unë jam ndryshe nga të tjerët, dikush është ndryshe nga unë, edhe ndoshta nuk funksionon për atë. Pak nga pak, ata njerëz që ishin të çmendur mjaftueshëm sa dëgjuan intuitën e tyre dhe më besuan mua, filluan trajnime. Fillova të ndihmoja në fillim, fillova seanca pa filluar trajnime, sepse nuk kisha besim të vetja, të them të drejtën, kisha dhe frikë, sepse thoja do më sulmojnë të gjithë, nëse unë them që shiko se ankthi kalohet pa medikamente, kalohet pa zvarritje, seanca disa vite nëpër psikolog. Me gjithë respektin që kam për ata që e bëjnë punën, por 1% shumë e vogël janë ata psikolog dhe psikiatër që janë të mirë informuar për traumat. Shumica nuk janë, shumica ka lexuar librat, janë futur në një lloj sistemi edhe thjesht të japin ilaçe dhe hajt shëndet, mbaroj me kaq. Pra, ajo çfarë ndodhi në rastin tim ishte që kisha shumë frikë ta ndaja me të tjerët, sepse thoja prit më, po kush do më besoj mua? Unë jam një panjohur, kush jam unë? Pse do më besojnë mua? Po e di çfarë, u shtuan njerëzit që kur unë ndaja metodat se si unë ja dola, u shtuan ata njerëz dhe kishën shumë sukses, po e menaxhonin ankthin, po linin medikamentet. Po flas para se të filloja trajnimet edhe para se të filloja biznesin edhe akademinë, ë? Në fillim fare thjesht bënim aktivitet fizik bashk, tregoja çfarë hëngra në një ditë, gjëra të thjeshta, jo një ndihmë strukturuar. Kam bërë një reflektim me veten se çfarë ndodhi konkretisht te unë si njeri, se po shtoheshin shumë njerëz, tani mira njerëz. Edhe sikur të isha full time unë, të isha bamirësia numër 1 e Shqipërisë, që normalisht nuk jam, se edhe unë kam familje dhe fëmijë dhe nuk jam budallaç, nuk ka budallën sot, nuk askush nuk punon falas, sigurisht pse do e bëj unë? Do ndihmoj aq sa mundem, po fundja në fund të ditës ti merr falas nga unë, po ti nuk do t'ia dish se kam ushqime apo jo në shtëpi, kështu që reflektova me veten, thash si mund të ndihmoj unë mira veta? Edhe pse i kam ndihmuar deri tani? Dhe doli një konkluzion shumë i bukur që ajo çfarë un kisha bërë si njeri dhe ajo çfarë un po bëj me të tjerë tani është formula e transformimit. Nëse në një psikolog mund të zvarritesh 1 apo 2 vite, te ky trajnim që un ofroj dhe te formula e transformimit, mua nuk më mjafton që ti thjesht ta menaxhosh ankthin, por un dua që ti të marrësh të gjitha këto metoda dhe të edukosh veten, të informohesh, një lloj sikur bën një shkollë. Një shkollë që ka teori dhe praktik, ti mëson në teori si funksionon mendja jote, si funksionojnë emocionet, kimia e gjakut, si funksionojnë hormonet në organizmin tënd, në vija të përgjithshme, nuk është trajnim aq i detajuar. Por gjithçka që i duhet një njeriu për të kuptuar emocionet e tij, mendimet e tij. Dhe ti merr të gjitha këto në mënyrë teorike, por gjatë 4 javëve të shoqëroj unë çdo ditë në mënyrë praktike, duke i bërë të gjitha këto ushtrime. Pra nëse ti shkon zvarritesh me muaj apo me vite, në këtë trajnim në 4 javë ti do mbarosh punë me gjithçka që ty të duhet në të ardhmen për të vazhduar që ta menaxhosh ankthin edhe frikën dhe mendimet negative. Pra, trajnimi ka qenë në fillim jo kaq i formuluar, ka qenë 2 javë, kështu e nisa me trajnimin për të menaxhuar ankthin, ishte efektiv, ishte shumë mirë, patëm shumë sukses, por mendova që nuk mjaftojnë 2 javë që unë të ndaj vërtet gjithçka që dua të ndaj, plus edhe unë vet fillova ta zhvilloja më shumë veten time edhe në aspektin e energjisë.
në aspektin e fizikës kuantike, në këto dimensionet e tjera njerëzore, të qenies njerëzore. Dhe për më tepër në lidhje me traumat. E thash që jo të gjithë nisur nga unë e para 3 vitesh, as nuk e dija që traumat janë një ndër burimet kryesore të ankthit, edhe të mendimeve negative, edhe të frikës që i kalon ato nivelet normale dhe na kontrollon jetën. Prandaj, trajnimi është formuluar në këtë lloj mënyre. Po filloj me radhë, siç kam bërë me trajnimin për te limiteve dhe këtë po e shpjegoj me detaje, por do e shpjegoj me detaje çdo seancë sipas javëve. Java e parë ka 2 seanca. Për arsye se kur bëhet fjalë për të menaxhuar ankthin, ka shumë teknika që unë ndaj këtu, shumë metoda praktike. Ato metoda praktike dua të sigurojmë që ti shpjegoj në fillim në aspektin e teorisë se si funksionon, çfarë ndryshime ndodhin në sistemin tonë nervor, çfarë ndryshime ndodhin te ne si njerëz kur ne bëjmë një ushtrim të caktuar, kur ne bëjmë një veprim të caktuar. Pra si ndryshon gjendja e mendjes dhe si ndryshon gjendja e trupit. Pra seanca e parë shpjegimi teorik gjithçka me detaje, çfarë është ankthi, që ti ta kuptosh një herë mirë se çfarë është ankthi, pse vuanti nga ankthi, mendimet negative, bllokimet emocionale, gjithçka që ngacmon ankthin, gjithçka që të ka sjell ty në këtë gjendje dhe si përjetohet ankthi. Pra çdo gjë që ka të bëjë me ankthin, ti të njihesh pak më mirë se çfarë është. Seanca e dytë që është po brenda javës së parë, flasim konkretisht se si ta menaxhojmë ankthin në aspektin e teorisë, gjithçka me detaje. Unë tani do i bëj shumë shkurt, sepse sot është një nga ato ditët që unë okay, pushim i thëndshin, pushim kam qenë deri tani, por jam me një dhimbje koke dhe këtë live po e bëj goxha e sforcuar vetëm t'ju dal borxhit atyre që ju premtova që do bëja live. Dhe në përgjithësi trajnimi për të menaxhuar ankthin e di që e lë pak si aty me njan, vetëm për arsyen sepse tashmë e dini të gjithë fuqinë e tij, edhe sa sukses ka pasur nga unë si person që kam ndihmuar njerëz, prandaj nuk bëj shpesh live për ankthin. Por e kuptova që duhet të jem pak më drejt. Ka persona shumë të avancuar, po është dhe një grup i caktuar që kanë ngel aty te pjesa e ankthit, e frikës, e mendimeve negative. Kështu që më mirë të jem e drejtë. Prandaj e bëra goxha e sforcuar këtë live, po do i bie shumë shkurt se fundja më keni dëgjuar shpesh herë. Edhe në YouTube më keni dëgjuar dhe keni shumë video të tjera. Tani, mënyra se si ne do punojmë me pjesën e menaxhimit të ankthit do jetë në këtë lloj forme. Te trajnimi e kam shpjeguar kështu. Në mënyrë që ti të arrish të kuptosh fuqinë e mendjes tënde për të kontrolluar ankthin, në mënyrë që ti të arrish të kuptosh fuqinë e marrjes së vendimeve që ti si njeri ke për të menaxhuar frikën, ankthin dhe mendimet negative, ka marrë shembuj konkret nga përditshmëria se si funksionon mendja, edhe sepse ne fiksohemi te mendimi negativ dhe pse na tremb kaq shumë një mendim negativ sa na paralizon, nuk na lejon të dalim nga shtëpia, nuk na lë që të shkojmë në ambiente të caktuara vetëm ose të shkojmë në ambiente me shumë njerëz, ose një nga vajzat për shembull që kam tani te grupi që bëra seancën dje ka në makinë, nuk hipën dot në makinë, ka shumë frikë. Pra pse ne kapemi kaq shumë te një mendim që na nxit frikën, që na nxit ankthin, edhe si ta te i kalojmë atë mendim. Dhe do një shembuj konkret nga përditshmëria. Nuk dua të flas teori boshe, nuk dua të harxoj kohën time, nuk dua të harxoj kohën dhe lekët e tua kohë. Dua që ti të informohesh me detaje se si funksionon mendja jote, si ta menaxhosh ti ankthin, sa fuqi ka mendja jote dhe si ta te i kalosh ti frikën. Pra, do bëjmë një shpjegim se si lidhet mendimi, si e ngacmon mendimi ankthin, por si e ngacmon dhe një veprimi caktuar ankthin, por si janë dhe traumat dhe bllokimet emocionale një ngacmues, imagjinoje se një ngacmues i një lëkundje shumë të fuqishme, sepse kur ti përjeton një sulm ankthi ose një sulm paniku, është një lëkundje e sistemit tënd, është një panik, është një gjendje konfuze që ti nuk di ku je, ti nuk di çfarë do dhe ti do ta arratisësh me trupi. Do jenë luftë me trupin tënd. Ti sulmon vetë sistemin tënd. Tjetër, mendimet negative. Këtu do shpjegojmë se si ti kthej mendimet negative në mendime pozitive dhe për çdo model të përgjithshëm të mendimit negativ, modelet më të shpeshta të mendimeve negative që kemi ne, shumica e njerëzve, do mësojmë se si ti kthejmë në mendime pozitive. Dhe dua të jem e qartë për diçka. Nuk është e lehtë kjo që them. Nëse do ishte e lehtë, unë me një fjalë goje kisha ndihmuar gjithë shqiptarët.
ose më sakt, kisha ndihmuar edhe veten time me një ditë, por unë kam vite dhe vite që punoj me veten dhe do vazhdoj të punoj me veten, sepse puna me veten nuk mbaron ndonjë një ditë. Edhe nëse ti arrin një nivel të kënaqshëm të zhvillimit personal, prap duhet ta mirëmbash atë lloj niveli. Kështu që te seanca e parë, te seanca e dytë do shpjegojmë gjithçka me detaje, por meqense është kaq e vështirë që të bësh këtë ndryshimin, të bësh këtë ndryshimin e gjendjes emocionale edhe të gjendjes së mendjes, çdo person ka suportin tim. Pra personalisht çdo njeri do kontaktoj me mua gjatë 4 javëve, që nëse unë t'i jap një detyrë dhe të them sfida ose detyra për sot është të bësh këtë veprim, normalisht që unë do të paraprgatis, nuk do të them ke këtë detyrë, miropafshim, shihemi javën tjetër. Detyrat janë të përditshme, kontakti me mua është i përditshëm. Suporti nga unë është i përditshëm. Dhe në fund të 4 javëve ti do jesh një person që ke provuar çdo metodë të fuqishme dhe e ke praktikuar me ndihmën time, me mbështetjen time. Sepse e di se sa e vështirë është, tamam se ai peshku pa ujë që ti të provosh diçka të re jashtë zonës së rehatisë, edhe të provosh diçka të re jashtë zonës së sigurisë, kur në mendjen tënde vazhdimisht luhet skenari më i frikshëm. Kur trupi të duket sikur ta ka pushtuar frika dhe ti nuk kontrollon dot më as trupin tënd, as veprimet që bën e as jetën tënde. Dhe e di sa e vështirë është, prandaj shumë e rëndësishme që suporti im të jetë maksimal dhe suporti im është maksimal gjatë këtyre 4 javëve. Kemi mbaruar me javën e parë, këtu do bëjmë edhe hipnoterapinë për pjesën e pastrimit të mendimeve negative, do shpjegojmë me detaje çfarë është hipnoza e të gjitha, do të thënë unë zgjatem kaq shumë në seanca, shkoj 1 orë gjysmë dhe kanë shkuar edhe 2 orë, sepse dua që të lë hapësir ose mos të lë hapësir fare për pyetje, pra zgjatem aq shumë dhe shpjegoj kaq me detaje që ti thjesht të rish i qetë, ti që je në trajnim thjesht ta shijosh në maksimum. Pra, nuk dua të lë asnjë hapësir që të shtohet sadopak stres apo hezitim për të punuar me veten. Tjetër, pasi mbarojmë javën e parë, kemi bërë edhe vizualizimin për këtë balancimin e emocioneve dhe të mendimeve. Kemi bërë dhe hipnozën për largimin e mendimeve negative. Pastaj do kalojmë te java e dytë që do flasim për pjesën e ndryshimit të zakoneve. Është një trajnim shumë e themele. Ne nuk flasim thjesht teori, mendja është kështu, ç'të duhet ty fundja. Ti nuk do t'ja dish, më ti do thjesht ti do t'ja jetosh i lirë. Ti do të menaxhosh ankthin. Ti do që kur pas 5 vitesh papritur do diçka një sfidë në jetën tënde ose shkon në një ambient të caktuar dhe fillojnë menjëherë ato simptomat, ti do thjesht të dish si ta menaxhosh, po ç'të duhet ty tani, çka ka thënë Freudi apo çka ka thënë dikush tjetër. Pra, ti do gjëra praktike, gjëra njerëzore të njerëzve të thjeshtë, gjëra të përditshme, si funksionon çdo njeri, ti nuk do pralla me mbret. Prandaj do flasim për ndryshimin e zakoneve, konkretisht me detaje. Regjimi ushqimor, rutina e mëngjesit, rutina e mbrëmjes, gjumi, suplementet, ushqimet, pijet, çdo gjë me shumë detaje. Bisedat me njerëzit e tjerë, apo do flasim dhe për marrëdhënien me partnerin. Dhe të gjitha aspektet e asaj marrëdhënie, dhe për nevojat e paplotësuara fiziologjike, dhe për marrëdhënien intime me personin që ke në krah. Domethënë çdo aspekt e qenies njerëzore që lidhet drejt për drejt me disbalancën emocionale që ty të sjell ankth, frikë, mendime negative. Të gjitha do i trajtojmë, sepse fundja kjo është qenia njerëzore. Ti nuk je vetëm një gjë këtu në mendje që vazhdimisht ke mendime negative, ti je shumë shumë se kaq. Ti je një energji e pastër që vjen në lëvizje trupin fizik, po te ky trup fizik diçka ngecet, diçka nuk shkon, kjo energji ngecet. Këtu në këtë mendje diçka ka ngecur të shkuara ose diçka përsëritet vazhdimisht dhe të bën të mendosh një skenar negativ për të ardhmen. Ose nuk jeton dot momentin. Pra ne të gjitha këto do i shpjegoj me detaje. Kalojmë të pjesa e seancë, dhe seanca e 4 të bje të jetë java e 3. Po, kalojmë të java e 3. Do flasim për vetbesimin. Është shumë e rëndësishme për të ndryshuar imazhin e vete, sepse në fund të trajnimit këtë do arrish të kesh krijuar një imazh të ri të vetes tënde më të fuqishëm, me kontrollin e mendimeve, me kontrollin e emocioneve, me aftësinë për të menaxhuar jo vetëm ankthin, por çfarë do lloj emocioni, përfshirë edhe frikën këtu. Ne do flasim, do përgatitemi të flasim për ëndrat dhe qëllimet. Kjo është e bukura e trajnimit. Ti nuk je një njeri që vjen këtu me shpresën që hajtë më to zoti nuk prietoj ankth. Po ç'kuptim ka? Okej, shumë mirë, ja ti nuk prieton ankth. Po ç'kuptim ka? Jo, ti duhet të zbulosh ëndrat, qëllimet e tua, ti duhet të jetosh një jetë të përmbushur.
Dhe gjëja që më vjen më shumë, dhe më thënë edhe jam e lumtur, por më vjen dhe për të qeshur, është kjo që çdo person që është futur te trajnimi, çdo person 90% që jemi edhe pak e drejt me statistikat, 90% e personave që janë futur te trajnimi në fillim kanë thënë, po dua thjesht të shpëtoj nga ankthi, unë s'kam ëndra. Dhe kur më kanë dhënë vlerësimet në fund, nuk e dija jona që kisha kaq shumë ëndra dhe dëshira për jetën, sepse të bën vet ajo gjendje e mendjes, gjendje ankthit që thua nuk më shijon më asnjë gjë, dua thjesht mos të përjetoj këtë gjë. Por një nga aspektet e ankthit është kur ti nuk ke një orientim në jetë, dhe orientimin e jetës zakonisht e japin ëndrat edhe qëllimet. Kështu që do punojmë me këtë aspekt, po kur them do punojmë, unë e konsideroj që ti je si ai fëmia që po mëson të hedhësh hapat e parë, pra i shpjegoj gjërat shumë bazike, edhe shkojmë deri te pjesa e avancuar. Do me thënë është e rëndësishme që të kuptosh që do jetë çdo gjë shumë e thjeshtë për ta kuptuar, për ta praktikuar, vështirësia do jetë kur të përballesh ti me veten, në momenti që e praktikon atë detyrë, apo atë ushtrim, apo atë teknikë të caktuar, por momenti që do hasësh vështirësin, ti e di që do më shkruash mua dhe unë do jem aty për ty. Të paktën, gjatë këtyre 4 javëve që do jetë pjesa më e vështirë, pastaj ti e di që do mësohesh. Jemi te java e fundit dhe do flasim për spiralin e jetës, për ciklin e ndryshimit, se si ndryshon nën vetdia jonë, se si ndryshojnë zakonet, mendimet, gjendja emocionale dhe gjithë shka, sepse ndryshimi ka disa faza, nuk është thjesht një hap. Dhe do përsërisim disa metoda të tjera ekstra për të menaxhuar këtë gjendje, do flasim për rëndësinë e përsëritjes dhe si ta bëjmë veten e që të veprojmë, të bëjmë atë që e dim që është në të mirën tonë, edhe kur nuk e ndiej. Edhe kur nuk duam, edhe kur nuk veprojmë dot, edhe kur ndihemi të paralizuar, komplet i paralizuar, të duket sikur nuk ke fuqi të veprosh në tru, të duket sikur mendjen e ke kundër, brenda teje ti thua dua ta bëj se është në të mirën time. Dhe si do veprojmë në këto raste? Këtë do e shpjegojmë te seanca e fundit. Siç e shpjegova, do flasim për procesin e ndryshimit, fazat e ndryshimit të sjelljes. Dhe do shpjegojmë se si jeta vjen në formën e një spiraleje, që ti ta kuptosh që edhe pse ndonjëherë të duket sikur e ke parasysh atë ndjesinë kur të duket sikur ke ecur shumë mirë, e di që e ke përmirësuar veten dhe pa pritur vjen një moment në jetën tënde që thua po pse më duket sikur jam kthyer hapa mbrapa? Pse? Për çfarë syje? Unë mendoja se e kisha përmirësuar veten. Dhe këtë do e shpjegoj në aspektin fiziologjik se si funksionon trupi njeriu dhe mendja dhe gjithçka, po edhe në aspektin praktik të motivimit se si funksionojmë ne njerëzit, si jemi programuar ne njerëzit. Pra seanca e fundit është goxha e fuqishme dhe do flasim pak edhe për pjesën e zhvillimit personal, se si e ngatrojmë ne ndonjëherë këtë zhvillimin personal me diçka shumë të avancuar dhe themi unë jam me ankth, tani ç'më duhet mua zhvillimi personal, kur në të vërtetë është ankthi është një ndër sinjalet që ka ardhur momenti që ti të fillosh rrugtimin e ndryshimit të vetes. Pra nuk është një trajnim që unë do të ndihmoj ty të menaxhosh ankthin, është një trajnim që unë do të ndihmoj ty të menaxhosh ankthin, mendimet negative të kalosh frikën, të sfidosh veten, të bësh gjëra që ke muaj apo vite që si ke bërë më parë. Do jem duke të suportuar vazhdimisht çdo ditë gjatë 4 javëve, por është një shkollë më vete që ti do informohesh dhe do marrësh gjithçka që të duhet me vete, do ta përdorësh në vazhdimsi në jetën tënde. Kaq është maksimumi që unë mund të shpjegoj për sot, e kuptoni nga niveli i zërit tim se sa thimbje koke mund të kem. Kështu që unë po e mbyll live-in. Jo, do i hap komentet vetëm për një moment të caktuar, edhe do ta mbyll live-in. Pastaj faleminderit që ishit me mua, faleminderit që ti je këtu dhe përpiqesh ti jesh një njeri më pozitiv. Ja, se dua të them edhe diçka para se ta mbyll, sepse bëra seancë me një prit ta kujtoj të cili trajnimi ishte ajo vajza që më thate, trajnimi për të menaxhuar ankthin, po. Edhe po më shpjegonte që e di si është puna, kam kunatën që është në një gjendje jo shumë të mirë dhe ka ankth çdo ditë. Edhe si do ja bëj, nuk di se si t'ja bëj. Ka diçka që nëse ti je vetëdijshme që diçka nuk shkon me ty, po pse pret akoma? Çfarë po pret? Të dhimbse në parat? Po kur ti nuk je lumtur, për çfarë i do parat? Ose më sak, po kur ti nuk njef veten tënde, sepse të kesh ankth dhe mos ta menaxhosh dot, do të thotë që ti nuk njef veten tënde, potencialin tënd, atë njeriu në vërtet që është brenda teje. Ose më sak, e ke harruar,
ose ndoshta akoma nuk e krijuar. Pra, nëse ti e ndjen që nuk je mirë, nuk zgjidhet kjo duke marrë në telefon shoqen apo dikë tjetër dhe duke u ankuar çdo ditë për të njëjtat gjëra. Duhet të bësh diçka që ta ndryshosh gjendjen tënde. Dhe unë e them pa modesti fare, pse mos ta them? Është trajnimi i fuqishëm, po. Trajnimi që unë ofroj është i fuqishëm, dikush e merr mendje madh, si dikush ta marrë si të doj. Unë jam e vetëdijshme për këtë që ofroj. Nëse ti ke ankth, po, di unë se si të të ndihmoj 100%. Di unë. Jap shumë nga vetja, jam 4 javë. E di çfarë do të thotë të disponosh me çdo ditë që ti të më shkruash dhe unë të të përgjigjem? Është shumë energji ajo që unë jap. Dhe jam e vetëdijshme që çdo gjë që ty të ka munguar në jetë do e marrësh te ky trajnim, nisur nga dashuria. Dashuria na ka munguar, respekti na ka munguar, dikush të na dëgjoj, edhe të thot po të kuptoj, edhe kjo na ka munguar. Prandaj, nëse mendon ta kalosh ankthin duke parë një serial, duke filluar një zakon si shopping, duke filluar të konsumosh pak më shumë ushqim, duke filluar telefonatat më të shpeshta me shoqen apo me kunatën apo me dikë tjetër, duke ju ankuar jam keq, më keq do bësh. Do zvarritesh për shumë gjatë në atë gjendje, prandaj po, unë mund të të ndihmoj. Futu te trajnimi, punojmë 4 javë dhe je tjetër njëri. Janë thjesht 4 javë, nuk janë 4 vite. Sepse dikush mendon sikur unë do e marr peng 4 vite, janë 4 javë. Po, do jesh e detyruar ti bësh detyrat, do të rrimbi kokë, nuk të le të devijosh. Do jap maksimumin, do të rrimbi kokë deri në atë nivel që ti më lejon, se unë tani te shtëpia jote nuk vi dot, edhe të rrimbi kokë, por ja, në këto raste si Vlora, Vlora thotë unë kam 8 vite me terapi, kam qenë një vit në psikolog, asnjë përmirësim. Për këtë e kam fjalën, nuk është trajnim që unë hajde të t'i jap ty ca teori. Jo, unë dua vërtet që ti të pajisesh me të gjitha informacionet që të duhen për të menaxhuar këtë gjendje. Edhe plus që dhe eksperienca ime më ka ndihmuar shumë, se unë e di shumë mirë se si ndihesh ti dhe nuk mund të të gjykoj. Nuk ka persona që thonë, hama si bën ti, hama forca jepi kurajo vetes, nuk është aq kollaj ti japësh kurajo vetes në ato momente kur ti nuk di se çfarë ndodh në mendjen tënde. Por në rastin si Vlora, kur ti e di se ke pas asnjë përmirësim, po hop pra provo diçka ndryshe. Provo diçka ndryshe. Dikush më thot përshëndetje, po kur jam e acaruar, si ta menaxhoj? Mënyrën se si ti menaxhojmë shpërthimet emocionale, e shpjegojmë vetë ky trajnim, po më me detaje e shpjegojmë te trajnimi për te limiteve. Kjo ka të bëj pak më shumë me përgjigjen që ka trupi dhe sistemi nervor ndaj traumave të patrajtuara. Ne jemi produkti traumave tona, ne jemi produkt, e di çfarë ne jemi si ai fëmia. Kur ti ke përjetuar traumën, ti në atë lloj mënyre funksionon. Pra nëse ti 8 vjeç ke përjetuar traumë, ti tani sillesh si një 8 vjeçar, shpërthen vërtet ulëret, sepse fëmia i ty brendshëm nuk dëgjohet nga askush. Nuk është askush ta dëgjoj, ta mbështesë, ta suportoj dhe t'i japi atë që ka nevojë. Dhe fëmia jote i brendshëm ka nevojë për vëmendje dhe ti ende s'po e merr. Ka nevojë për mirë kuptim dhe ti ende s'po e merr. Dhe çfarë? Ti vërtet ulëret. Domethënë ti vërtet je rritur, mund të jesh 30, 40, po sillesh si ai fëmia 8 vjeç. Sepse ti je produkti traumave të tua. Prandaj është shumë e rëndësishme të trajtojmë traumat, edhe kur kemi të bëjmë me ankthin, me mendimet negative, me frikën. Lëre pastaj për gjëra të tjera si vetbesimi apo marrëdhënia me njerëzit e tjerë, marrëdhënia me paratë, marrëdhënia me veten, marrëdhënia me ushqimin, gjithçka. Ne jemi produkti traumave tona, produkti të shkuarës. Dua të flas me ty. Mënyra se si mund të flasësh me mua është që të më dëgjosh, sepse ti e di për çfarë do flasësh, që të më dëgjosh, të t'jap këshilla. Këshilla ke në YouTube pafund. Mënyra se si ti mund të flasësh që të dëgjoj dhe unë janë trajnimet ose seancat. Mënyrë tjetër se si mund të më dëgjosh janë librat. Kaq. Po do bëj një shpjegim që e di që do më kuptojnë ata që duan të kuptojnë. E di çfarë, unë edhe bisedat e thjeshta me të afërmit e mi kam reduktuar. Nëse janë biseda që nuk kanë asgjë produktive, të ankohemi për jetën, për gjërat që nuk shkojnë, unë i kam reduktuar. E pse duhet i bëj këto biseda unë me një të panjohur? Troç, pse? Nuk dua, nuk kam dëshirë të bëj biseda ankes të ankojmë për jetën, nuk kam dëshirë të dëgjoj halle. Jo, unë dua të ndihmoj atë që do të ndihmoj veten. Pse duhet unë... Ti do më flasësh një orë dhe ti mendon se do të ndihmoj. Ja, unë të dëgjoj, por nuk do të ndihmoj dot.
sepse ti e futur në një vibrim të ankesës dhe ti çdo gjë e shikon të zezë aty jashtë. Dhe sado që unë do të flas, ti nuk do ndryshosh gjë. Alma, më vjen mirë një frazë jote, më ndihmoi të mbledh veten, më pëlqeu fjalia të mbledh veten. Dua kontakt në WhatsApp. Është shumë e thjeshtë, numrin e WhatsApp-it e keni te profilim. Eriona, ta shpjegova pse stresohesh dhe bërtet pa lidhje për këtë arsye. E shpjegova më tej, ka të bëjë edhe me traumat, ka të bëjë edhe me fëmijën e brendshëm, ka nevojë për vëmendje, për kushtim, për dashuri kështu me radhë tani. Atëherë, Jona, si të zgjohem në mëngjes e njëjta, një të keqe? Nuk e kuptoj pyetjen. Nuk e kuptoj, s'është e qartë. Po ne që jetojmë në USA, si mund të na ndihmosh? Ju që jetoni në Amerikë, Valbona, unë kam të trajnimet e mia dhe kam pasur të gjitha trajnimet, persona që kam pas këtë diferencën e kohës, të orës, kështu që kam pas. Edhe kam të këtë trajnim për të limiteve. Të jangthit nuk jam e sigur se ende si kam bërë gjitha seancat, i kam të hënë në paradite. Por të për të limiteve i kam bërë shumicën edhe di që kam dy apo tre vajza, ose dy ose tre, që më një qitë në qërpikët. Ose dy ose tre vajza i kam të trajnimi për të limiteve nga Amerika, kështu që pak sakrificë, po mund të përshtatesh. Dërsa, mund të anisësh me librin Transformo jetën tënde, atë e porosit në atë në Amazon. Miranda thot, Jona, në pak kohë të ndryshon jetën. Faleminderit. Është ka qenë pjesë e trajnimit. Ka qenë pjesë e trajnimit, Miranda. Ah, okay, faleminderit. Po më shkruante në WhatsApp Edi për pyetjen që nuk kuptova. Edhe tani e kuptoj pyetjen. Thotë, më duket sikur do ndodhi diçka e keqe që në mëngjes. A këtë e shpjegoj edhe te trajnimi, sepse në mëngjes çfarë ndodh? Në varësi të biokimisë së gjakut, okay, ta them pak më thjesht. Në varësi të kimikateve që lirohen, që çlirohen dhe qarkullojnë, të qarkullimi i gjakut në trupin tënd, janë kimikate dhe hormone të cilat i japin një gjendje shumë alert, gatishmërie për të vazhduar ditën. Por çfarë ndodh? Ti këtë gjendje gatishmërie e ke të ndërthurur me një model të caktuar të mendimit negativ, që është ky mendimi që do ndodh diçka e keqe, do ndodh diçka e keqe. Dhe trupi ndihet, sidomos te stomaku, ndihen atë si zbrazëtir, si ka diçka. Ajo si zbrazëtir që ti ndihen, ne atë bëjmë te trajnimi, ne e përkthejmë në diçka pozitive. Pra, përdori mendjen që është në valët e duhura dhe trupin që është në gjendjen e duhur, e përdorim për të përfituar ne atë që duam, që do jetë ndryshimi mendimeve, ndryshimi gjendjes emocionale, ndryshimi zakoneve. Prandaj rutina e mëngjesit është e rëndësishme, sepse kimia e gjakut është gati që ti të bësh ndryshimet, por ti nuk di dhe çfarë bën, përsëritet e njëjti cikël vazhdimisht që ti çohesh thua do ndodhi diçka e keqe kështu me radhë. Okej, këtë anën këtu e kam kështu s'po ndiej fare nga dhimbja e kokës. Po dhe pyetjet janë goxha pyetje shqetësuese dhe prandaj po përpiqem t'ju kthej ndonjë përgjigje. Faleminderit, faleminderit shumë për të gjithë dashurinë dhe mirënjohjen. Edhe Edi, faleminderit që më dërgoi pyetjen e saktë, se nuk doja ta lija të vajzë me kështu me shqetësim. Atëherë, përshëndetje Jona, si mund ta luftoj stresin dhe ankthin? Është trajnimi për të menaxhuar ankthin. Për çfarë jam unë këtu? Unë po flas për trajnimin që unë ofroj. Çfarë të them unë? Shko në psikolog, zvarritu 2 vite, kam pasur në trajnim dhe kam persona që janë zvarritur me vite në psikolog, kanë pirë kokra, po kanë gjetur shpëtim te unë. Unë nuk jam mendje madhe, jam njëri shumë i thjeshtë. Po kjo është e vërteta, pse duhet unë të bëj si modeste? Po, unë mundem nëpërmjet trajnimit tim, o po troç, të ndihmoj unë me trajnimin, kam ndihmuar mira njerëz. Kaq e thjesht. Jo se jam unë mbi natyrshme, unë njëri normal jam, po kam kaluar këtë eksperiencë, kam këtë formim profesional, po është dhe energjia e bëj me gjithë shpirt, kjo është. Do të të ndihmoj, hajde se të ndihmoj unë. S'ke lek për trajnim, libri transformoj jetën tënde dhe manuali mendimit pozitiv.
Harova titullin e librit. Kaq, e mbyllim para se të filloj budalliqet, se jam me dhimbje koke, do filloj do humbas fillin tani, e mbyllim. Kaq besoj mjafton. A, kam të trajnimi, shiko që ndodhë me Hashimoto, problemet me tiroidin, kam të trajnimi një zonjë që e kam me këtë problem, kam dhe dy familjarët e mijat me këtë problem, kështu që e kam, jam e familiarizuar dhe e di se qëfar sikleti ka, po, ndikon dhe në gjendin emocionale. Faleminderit shumë, Elton. Elton thotë dua të të pyes si je, ti çdo herë na pyet neve. Dua edhe ti të na shpresh si je. Hajde se po shpreh. Po mbyll për trajnimin, keni kohë? Do e mbyll me trajnimin se dua të shprehem që ta kuptoni pak që kushte ideale dhe kushte perfekte nuk ka. Edhe ju e dini që unë gjithmonë shprehem këtu. Shprehem 100% si te librat, edhe në trajnim, po edhe li videot që bëj live çdo gjë shprehem, nuk kam. Dua t'i dalë zot ndjenjave të mia, nuk dua t'i fshihem, por për trajnimin, numri WhatsApp-it e profilim, ose më shkruani mua në privat se ju orientoj unë, por mbyllen regjistrim e ditën e hënë, sepse të martën filloj, kaq. Of, of. Ndihem shumë mirë njose. E kam zemrën plot, ndo njëherë aq shumë mirë njose ndihem, sa ndihem një, e ke parasysh atë hapsirën të krahërori, po ajo hapsira për mirë, jo si kur të rëndon diçka, po hapsirë. Ndihem shumë mirënjohëse, jam shumë mirënjohëse për jetën që po jetoj, jam mirënjohëse që kam një fëmijë të shëndetshëm, jam mirënjohëse që kam një person që e gjejnë fjalën edhe kur kemi këtë kuptime, jo se s'kemi, sa të duash, po e gjejnë fjalën. Kemi bërë pakt me njëri tjetrin, kemi pranuar njëri tjetrin për këtë që jemi, mundohemi ta përmirësojmë, ta suportojmë njëri tjetrin. Jam mirënjohëse për ty, Elton që më pyete se si ndihem, jam shumë mirënjohëse për ty. Jam mirënjohëse për të gjithë që kanë besuar te fuqia e trajnimeve, e librave, fundja është biznes si gjithë të tjerët. Ti ke besuar te unë dhe çfarë bën bën që unë të vazhdoj të jetoj ëndrrën time. Që unë të vazhdoj të jetoj me këtë gjë që është pasioni im. E bën të mundur ti që regjistrohesh te trajnimi edhe blen librat, pavarësisht se nuk paguhen me para, se e di sa vlera ja. Prap jam mirënjohëse sepse ti e bën të mundur këtë gjë. Pra ndihem shumë mirënjohëse, por ndihem dhe e lodhur ndonjëherë. Ka raste që ndihem e lodhur sepse jo e lodhur nga puna, unë nuk e quaj punë këtë. Nuk e kam quajtur asnjë sekond punë. Nuk është punë për mua, është pasion. Kjo gjë më bën të çojm çdo ditë dhe dua ta bëj. Nuk e imagjinoj dot një ditë pa e bërë këtë që bëj, që ta kuptosh. Por ndihem shumë e lodhur nga mënyra ndonjëherë se si funksionojnë të gjitha, reflektoj ndonjëherë me veten, them pse duhet dikush të vuajë? Sepse kjo ndodhi dje, pse duhet dikush të vuaj sepse nuk ka ngjyrën e lëkurës që kam unë? Pse duhet dikush të vuaj sepse bashkëshorti është aq egoist sa e quan skllave? Pse duhet dikush mos të gëzoj as fëmijën e saj sepse nuk ka aftësinë të thotë jo vjerrës apo dikujt tjetër? Pse duhet dikush të vuaj kur e shfrytëzon dhe motra e vet? Pra, kur unë reflektoj për mënyrën se si funksionon bota, pavarësisht se unë jam e fokusuar gjithmonë te pozitivja dhe e di që çdo gjë është pjesë e kontratës të gjithë secilit, prap lodhem ndonjëherë dhe them, kur do vi momenti të iki prap në dimensionet më të larta, ta mbush misionin tim këtu, por them jo, shpejt akoma. Pa mbush 90 vjeç që nuk iki. Do vazhdoj deri 90 vjeç që të bëj stërvitje, të shpërndaj pozitivitet, dashuri, pastaj 90 çfarë do bëj më? Pa dhëmb, sa do bësh më? Ndihem mirënjohëse, ndihem e lumtur, por dhe unë lodhem ndonjëherë, edhe unë stresojem ndonjëherë, shumë. Stresojem jashtëzakonisht shumë kur them, çfarë të balancoj më parë, them, domethënë në mendje dhe në zemër kam kaq shumë ide për libra, për trajnime, për projekte. Ndërkohë që unë mendoj këto, shikoj që vajza ka derdh shishen e ujit brenda sirtarit me lug, me pirun, ishte bërë pishin edhe përplaste duart e ujit, ishte lagur e gjitha, dhe ndërkohë unë mendoja librin e radhës dhe thash, hajde këtu jon, se nuk është momenti yt, pastroj njëherë pishinën, ndro vajzën se do ftohet. Ndërkohë që unë mendoj trajnimin e radhës, më merr bashkëshorti më thotë u rrëzua vajza nga skuteri, ka godit kokën. Dhe trajnimin kisha një takim shumë të rëndësishëm e anulluam. Pra, lodhem, stresohem edhe unë me gjithë çka dhe them sot do pushoj dhe do meditoj. Ndërkohë, një mal me rroba të palara në banjë, po më shkel syrin. Jam unë këtu për ty po të pres. Lavamani me end palara, jam unë këtu për ty po të pres. Bashkëshorti që më shikon të më përqafoj, jam unë këtu po të pres. Çfarë të bëj më parë shkreta?
Apo meditimi, janë kufjet aty duke me thënë, po të presim, të meditosh, i premtove vetes. Po njëria më stresohem, njëria dhe unë nuk jam prej hekuri, po. Më pëlqen që të japë maksimumin në rëmuj. Rëmuj, se nuk ka kushte perfekte, jam shikoni si jam rëmuj. Maksimumin ti maj sa mundem. Se fundja këto janë kushtet e mia, qa do bëjt tani, do ri të ulem si për vështirësive dhe them kjo është jeta ime, apo nga pak të ndryshoj realitetin tim. Këshu ndihem unë. Ndihem e lumtur, mirënjohëse, e lodhur, e stresuar, të gjitha emocionet që mund të ndiejë një qenie njerëzore, që të gjitha janë normale. Është normale që ti ndiejë, që të gjitha këto është normale, të unë si çdo njeri tjetër i ndiejë. Por kam një kontratë kaq të fuqishme me veten time më të lartë, e ndiej çdo sekond kur jam këtu, që trurim tashmë është programuar pozitivisht. Nuk kam mundësi, edhe sikur gjithë njerëzit të vinë të më thonë që ekziston një problem apo diçka, jo, nuk ndodh, nuk edhe të dua, nuk e besoj dot më. Është shumë pozitive mendja ime. Gjithë fokusi është te pozitivja, krijoj nga zemra, të krijoj nga zemra. Edhe nëse kam një vështirësi, çfarë bëj unë? Punoj me një projekt. Edhe kur marr inat me mënyrën se si funksionon jeta, unë punoj me një projekt. Kam bërë pakt me veten. Kjo është jeta ime, ky është realiteti im. Ose do jem njëri pozitiv në kushtet që jam, t'jap maksimumin, ose do jem dhe unë si shumica e njerëzve një re e zezë. Po fundja për çfarë do mbajmë mend, se sa e zezë kam qenë? Kur je dritë mbahesh mend, edhe dua që të paktën fëmia im, vajza ime të më mbajë mend dhe të thotë, po mami im ka qenë një dritë. Edhe ndoshta në të ardhmen në fundja ti thon shikoj se mami jot mua më ndihmoi. Pse jo? Është krenari shumë e madhe. Kur më ndalojnë njerëz dhe thon ti më ndryshove jetën, është emocion. Është emocion. Është ajo shprehja ime që them unë që se kam ngrën bukën kot, s'ka marr frym kot. Nuk kam marr në këtë realitet hajnë sot bukë. Të paktën kam shpërndar dashuri, mirësi edhe atë çfarë unë përmbaj në brendsinë time. Elton më bëre të shprehem, të flasë, të hapem. Elton më bëre të harroj dhimbjen e kokës. Të dërgoj shumë dashuri. Për të gjithë ju, shumë dashuri që ishit këtu me mua. Live ishte për trajnimi, për të menaxhuar rankthin. Edhe dolëm këtu në një bisedë shumë të ngrohtë. Me gjithë zemër, dërgoj shumë dashuri çdo njeriu që vërtet i ka munguar dashuria edhe do bëhet më mirë, që në këtë moment po bëhet më mirë. Po bëhet më mirë. E kemi Zotin me vete. Për çdo njeri po bëhet më mirë. Mbrëmje të qetë dhe kalofshi sa më mirë.